A i quet festim, por si për ironi të fatit, emri ti nuk e lidha spak me atmosferën që është duke undjerë në të gjitha familjet shqiptare të cilat janë duke kryer përgatitjet e fundit për të festuar ndërimin e viteve. Në gjendje ekonomike të mjeruar, festimi dhe bashkëshortja e ti me status invaliditeti jetoj në periferit e Elbasanit, në një banes ku qatia e saj kërcënon jetesën e qiftit koqi nga momenti në moment. Gjendje e tyre është rënduar edhe mëtej për pas humbje se jetës e djalit e tyre, ku pikë tashmë është bashkuar me gjendje në keqe ekonomike. Natasha, gruaja e festimit, shprejt se sot ata nuk kanë qëfar të festojnë, pasi mundësit nuk egzistojnë. Unë nuk jam në gjendje ekonomike që ta festoj. Nuk kam asin të ardhur. Burimi të ardhur që kemi, atë kemi, buri që punon karosjerë me punër pa punë. Ta jam një nënë e coptume, e coptume nga gjithanët, që, që, që bie jashtë një mrejna, që që s'kam me që ta festoj vitë në ri, jam bërnu të fare. Nga të katër anë fajt e mujë tja, e që qi, që qikon qi i vetë. Po bje mujë për tokë. Të qatë, mureve janë nga të katër anët. Jo, nuk kemi bërë, asë një përgatë për darkën. Po ta festoj me grosë. Do edhe unë ta festoj, po ja që nuk kemi. Mungesa e një punë e stabël e krye familjarit ka siel këtë situatë e cila në fakt nuk është e vetëmja në vendin ton. Pensioni invaliditetit, ndima nga banorët e lagjes dhe sigurimin do një punë në ditë të veçanta janë të vetë të ardura për këtë familje, të cilat shërbejnë vetëm për të mbjetuar, ndërko që festa e vitit të ri dhe shpenzimet apo përgatitjet në këtë banes të sajuar do të ishi një tabu.